Do ta nisim përmbledhjen me takimin e zhvilluar në prefekturë ditën e premte. Kështu prej disa ditësh në gjithë prefekturën e qarkut të Beratit, po zhvillohet një aksion i madh për pastrimin e gjithë territorit. Prefekti i qarkut Arilla Dafo ka thirrur një takim përfaqësues të gjithë institucioneve shtetërore. Pikërisht aksioni do të kulmojë në 22 prill, e cila është dita e tokës. Të ndjekim kronikën e përgatitur. Prej disa ditësh ka nisur një aksion pastrimi në zonat më të ndotura në qarkun e Beratit, nga mbetjet urbane i cili do të kulmojë në ditën e tokës në 22 prill, lidhur me ecurinë e punës që është bërë deri tani, por edhe për të përcaktuar disa detyra për aksionin që do të zhvillohet në datën 22, në prefekturën e qarkut Berat është zhvilluar një takim me punonjësit e administratës shtetërore. Prefekti i qarkut Arilla Dafo në fjalën e tij u shpreh se ky pastrim bëhet në kuadër të iniciativës së ndërmarrë nga qeveria të pastrojmë Shqipërinë që duam. Ai theksoi gjithashtu edhe disa nga zonat ku është bërë pastrimi në Berat, siç janë Përoj Zagorës, segmenti nga qendra Lira deri tek Hotel Tomori dhe vazhdon midis dy urave. Sot jemi mbledhur, siç jeni njoftuar, për të përcaktuar disa detyra në lidhje me aksionin, ose mirë themi ditën e aksionit që do të zhvillojmë ditën e diel me të gjithë institucionet territoriale, në vijim të punës që kanë bërë deri më tani institucionet që janë varësi të bashkive. Së pari, dua të them që problemi i pastrimit që neve po kryejmë bëhet në kuadrin e iniciativës marrë nga qeveria të pastrojmë Shqipërinë Shqipërinë që duam, e cila është lançuar 6 muaj më parë. Dhe në kuadrin e kësaj nisme u organizua edhe java e tokës, e cila filloi realisht në datën 16 dhe do të vazhdojë deri në datën 22 prill. Për të arritur deri në fillimin e këtij aksioni, janë marrë disa masa paraprake, të cilat kanë konsistuar me përcaktimin e rajoneve më të ndotura, kryesisht në brigjet e lumejve, në zonat të cilat përbëjnë dhe një aset të turizmit të qarkut Beratit, dhe në vijimësi, domethënë në zonat më të dukshme në qytetin e Beratit dhe të gjitha qytetet e bashkive të qarkut të Beratit. Për këtë është bërë një bashkëpunim midis të 5 bashkive, sektorit zhvillimit urban këtu në prefekturë, dhe Ministrisë Turizmit dhe Mjedisit. Siç e thash dhe pak më parë, kemi përcaktuar të gjitha segmentet, domethënë, dhe për këtë është ndërtuar një tabel e cila ju është shpërndarë të gjitha bashkive, dhe ato kanë filluar punën që në datën 16 dhe vijojnë të vazhdojnë edhe sot që neve jemi këtu. Janë disa segmente, domethënë, në qytetin e Beratit më shumë, po ndalem meqense institucionet që janë prezente janë domethënë të vendosura në këtë qytet, është pjesa e lumit Zagor, domethënë më mirë themi Proj Zagor, që derdhet në Luminosum, derdhja nga Zagora, domethënë Luminosum deri te Qendra Lira, një tjetër segment është Qendra Lira Hotel Tomori, edhe vazhdon pastaj midis dy urave dhe tek ura e Velabishtit. Nga ky aksion i zhvilluar këto ditë në qarkun e Beratit, janë grumbulluar rreth 107 ton mbetje, si edhe rreth 405 metër kubi inerte në total.